Giganti metalurgjik Feronike në Drenas ka 7 muaj që kur ka ndalur prodhimin, ndërsa ende nuk dihet se kur gjaqet e këtij giganti do të tymosin përsëri. Këta muaj pa prodhim kanë limituar rezervat e kësaj fabrike për sinin e dimrit. Mungesa rezervave rrezikon që kjo fabrikë të mos rifillojë prodhimin as gjatë këtyre muajve të këtij viti. Kështu e shprehur kryetari i sindikatës së punëtorëve të Feronikelit, Feminika, me gjithë shpresën që në tetor të fillohet me prodhim për shkak të plotësimit të kërkesave të menaxhmentit nga ana ministrive, ai shpreh frikën se një gjë e tillë mund të mos ndodhë. Rezervat mund të përfundojnë. Është një proces kompleks që merr kohë dhe nuk dihet nëse tetori do të rinisë me prodhim, i ka thënë televizionit. Përderisa kjo fabrikë vazhdon të mos prodhojë në teksin e çmimit të ulët të nikelit në bursën ndërkombëtare të metaleve dhe çmimit të lartë energjisë në minierën e Glavicës punohet. E punëtorët e këtij giganti kanë paralajmëruar protesta kundër këtij veprimi të palishëm, siç e quajnë ata. Muhamet Mustafa, kryetari i Komisionit për Zhvillim Ekonomik, ka thënë se qeveria dhe ministritë duhet të ulumtojnë për arsye të ndaljes së prodhimit në Drenas, ndërsa bartet xehja jashtë Kosovës. Kanë qenë në bisedë, kanë pasur 3-4 kërkesa, ato kërkesa janë adresuar më sipër, domethënë do të zgjidhen. Pse ata e bartin, dzehen, kanë një arsytim se gjoja ati energjia është ma lirë për ta se këtu, por mendoj se duhet qeveria dhe ministrit të hulumtojnë këtë situatë. Sigurisht ata kanë një arsy, por duhet shojmë na sa është e arsy ekonomike, apo kështë një arsy tjetër. Unë tash për tash duhet ishte ekonomike, por është pak e çuditshme që me gjitha shpenzim transportit, atë jemi dalë prodhimi ma lirë se këtu. Qeveria i ka dhënë leje për dislokimin e rrugës dhe të ekurudhës që kalojë midis minierës së Glavicës në Maguret e Lipjanit, ndërsa edhe komuna e Drenasit e ka liruar nga taksat komunale këtë fabrikë. Megjithatë, ende mbetet shqetësim për punëtorët nëse kjo fabrikë mund të fillojë prodhimin në tetor.